Ndonë se është ofruar një dra statuti i asociacionit të komunave të banora me shumit serbe në fundet e torit, për të cilin janë pajtuar edhe pala Kosovare dhe, dhe ajo serbe, eksperti dhe studiuese Gjermane Marina Vullovic, nuk beson që ku institucion të jetë kontraverzët të jetësohet, së pagu i jo dhe për disa vite. Kjo për shkak të situatës gjedhore që njës nga vit i arshëm edhe në bashkimin në Europian edhe në shtetet e bashkuarat Amerikës. Teksa pa presionin e të cilve qeveria Kosovës nuk du të, të merte asë mundimi më të vogël për të asbatuar. Me ndoj se asociacioni mund të themelohet kur të ketë vullnet të mjeftuashën politikë dhe nësë të të ketë rysnit të mjeftuashme nga Bruxelli dhe Washingtoni për të asbatuar atë. Se kësoj eksperte Gjermane, pjesë pjesën institutit që këshillon bundestagun dhe qeverin Gjermane për politikën e jashme, nuk e përjashton se mund të ketë një shtys funin nga euro-amerikanët në këtë drejtim, por dhe kjo mbetet për të parë. Svita e Kosovës nuk është mos nga Serbia, por nga pes që mos bashkimit e sepse një janë nga këto 5 shtetet do të jetë për saktuesi integrimit të Kosovës në strukturat e lartë Evropiane. Prandaj ndaj duhet të trejtojnë në saktësisht atia, theksoj Vulovic. Mendoj se dhe Serbia dhe Kosova po e gjinë vete në një ngërq. As njëra pash dërshiron të pilovizje, sepse thelesishtë jenë mos besuese nda njëra tjetërës. Gjithashtu dyshoj që, që qeveri aktuale në Beograd dëshiron të jetë aktor konstruktiv në marrëdhënien me Kosovën, por ende vazhdoi të mendojë se njëra dhe fakte Kosovës ato ishte të thithin në përmirësimin e jetës së në, në terren, deklaroi ekspertja gjermane. Rezolutën 12.24 që shë përfshirë në preambullën e draftatutit, vullovisht e shë kritësisht në lime gjunjë juridike të bëhes në Kosovës. Teksa rikujton që Kosovës i referojnë me asterisk dhe në raportimet vjetore. Ndërkash është për këmë ngullin e kërëminisit Albin Kurti për në të rëmarveqës basë, Marina Vullovi e quan taktik blokimit të mëteshëm të zbatimit të mërveqës dhe që si pasaj, dëshmonë mos vëlledhin e Kosovës e Serbis për të zbatuar obligimet. Mendoj se në nshkrimi ose së paku e inicializimi marveshje se të kishte qene dobishme. Nuk do të ketë përparim në rrugën drejt për es, pas patuar marveshjen. Të ngullë shkëm në nshkrimi mund të jetë një taktik në gërqi, për nuk mendoj se ka vullnet të mjaftoshen politik, aktualisht për të zbatuar marveshjen të asnjë rapale. Potencoj Marina Vulovic. E pyetur se si ajo raportin e Kosovës me sponsorë dhe mbrojtësit e saj shtetëror, nëse nuk e themelon asosacionin, Ajo jo u shpesi Kosovë të jetë një pozitë të pasigur dhe se e pa drejtë të bëhet presion vetëm të Kosovës, ndërko që nuk ushtrojt presionim njeftoshëm dhe i Serbis. Kjo bëhet pasi Kosova i ka të gjithë vezet në është portën e bashkimit Europian, që të të thosë nuk ka alternativ tjetër veç unioni dhe pra ndajk BEI a mendo se mund të bëjt presion mi Kosovën pasi i ka më të letë deklerë i Vulovic. Duk e shtuar se me Serbin gjerën pak më ndryshe dhe se BEI a mendo se mund të jetë Në përgjësi me se rezultat i zgjedeve dhe bashkimit e Europian vitin e arshëm, të të nga tregoj se me qëfar pasoj është të përbalen Kosova dhe Serbia për mëzbatimin e marveqës së ori, theksoj ekspertja Gjermane. Arti Shqiptarë sërish në zi, Mirush Kabashi, aktori mirë një u Shqiptarë dhe te për për publikun kanë dërruar jetë, me snatën e kësetë të martë. Lajmin e trisht për rigen nga jetat të tëndirit e ka njoftuar familje e ti në një njoftim në Instagramin e ti zhurtarë. Të nderuar miq, koleg dhe dashamirës, me pikëllim të thell një njoftojmë se si miru u shkabashin rojet të martën më datë 5 orë pas 5 nate. Përsa i përket detajeve të ditës, orës vërrim dhe dhe umajëve do t'ju komunikojmë në orët në vazhdim. Me respekt familje e kabashi, shkruaj në faqen e ti zyrtare. I një u për të gjithë si Sokrati Shqiptar dhe prolet e panumër në filmat Shqiptar, ishte prej disa ditë është i tubuar dhe në gjindit të rënë në spital. Aktori ka bashkë i prej vite është vuante nga një sëmundi e rëndë, ku dhe ishte kruar dhe në Turqi, po për fatin e ti të kesh nuk ja dolit dot. Kontribut i arzakon shumë i përdi që minderi të kombit të, të të mungojnë fizikisht, për puna dhe vepra e ti të të, të mbeden i thesari pashmuar në kulturën e kombit Shqiptar. Shqipëria punën po vlerësun dimensionit Europiane të cështjes Beleri, kjo është prej që ka dërguar zëvëndës presidenti greki Komisionit Europian, Margaritis Shinas. Shinas ka reaguar pas e antës të sënës të mbajtur në GKK, ku është të shqyrtimi për kërkesën e kry ku të zjedur të imarës për të betuar. Zyrtari greki Komisionit të Athina ka ndërmar hapa konkret blokues në Shqipëris, as të di një kapituli vetëm për antarësimi nuk do të hapet me Shqipërin, nëse cështje Beleri nuk me një zjedje, citohet Shinas nga medjet greke. Në total, si citohet Shinas, Athina ka vendosur vetën në shtajet e çështje nga fondi e Bashkimit Evropian për Shqipërinë deri te bllokimi i marrëveshjeve burokratike të bashkëpunimit. Gjykata shtyu për më 11 dhjetor seancën për shërtimin e kërkesës së Belirit për të lejuar të zbetohet. Shina sa se Shqipëria është ngadruar keq me këtë çështje ndërsa vendimin e konsideron as pozitiv dhe as negativ, ai dha se negativ do të ishte një refuzim i kësaj kërkese. Ndërkohë paralelisht me kërkesën për të zbetuar në GJKK, është edhe gjyqi në themel ndaj krye të zgjedhur të Imarës që nga SPAK për korrupsion zgjedhor. Beliri u arrestua dy ditë para zgjedhjeve të 14 majit pasi dyshohej se ka shpër ndarë gati 20.000 lek për të sikuruar të dvota.